Si çdo vit tjetër, Fondacioni Albisete këtë vit studentëve u lehtëson studimin e tyre të paktën nga ana financiare, duke u munduar për të ju dhënë edhe bursa studentore të gjithë studentëve, të cilat normalisht i plotësojnë edhe kushtet dhe kriteret që i kërkon ky konkurs. Është hapur konkursi për fondacionin nga Fondacioni Albis për bursa studentore për këtë vit dhe përfaqësuesja e pikërisht këtij fondacioni është në lidhje të drejtë për drejtë me Valbonën, tani kolegen tonë, ku nga atje drejtë për së drejti do na japin edhe informacionet se çfarë kushte duhet plotësuar dhe si duhet konkuruar pikërisht në këtë konkurs. Në lidhje të drejtë për drejtë kemi edhe Valbonën me link. Po studiu, ashtu si që paralajmëruat, ne ndodhemi në hapsirat e bukura dhe komode të Fondacionit Albis, një fondacion i cili ndan bursa për shumë student. Për më shumë informacione kemi edhe përfaqësuesën e këtij fondacioni, Isradin, do të na prezantohet dhe do të na përgjigjet për çdo pyetje që ne kemi të lidhur me këto bursa. Përshëndetje Isra dhe faleminderit që jeni pjesë e misionit të ritmit të ditës. Përshëndetje, ju falenderoj shumë për ftesën. Është kënaqësi të jem këtu me ju për të biseduar rreth programit të bursave për vitin akademik 2024-2025, si dhe aktiviteteve dhe programeve të ndryshme që Fondacioni Albis ofron. Atëri, sa na trego pak më shumë si janë kriteret për të aplikuar për bursat e Fondacionit Albis. Kriteret e aplikimit për bursat e Fondacionit Albis janë që studentët të jenë nga viti i 2 deri në vitin e 6 të studimit, të jenë student të rregull, të mos kenë përsëritur vit gjatë studimit, të jenë në shtetas të Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe të mos jenë fitues i bursës në ndonjë institucion ose organizatë tjetër. A ka ndonjë afat të caktuar për aplikimin e bursave? Konkursi i bursave për këtë vit akademik është hapur nga 14 tetori dhe do të vazhdon të jetë i hapur deri në 15 nëntor, afat një mujor ky që studentët të kenë të mjaftueshëm të grumbullojnë dokumentacionin e kërkuar. Atëherë sa bursa ofron Fondacioni Albis dhe çfarë vlere kanë ato? Fondacioni Albis edhe këtë vit ndan 175 bursa për student, o bursë me vlerë prej 5.000 denarve, të cilët do të paguhen në 9 këste, me aq sa zgjat edhe viti akademik. Vlen të cekët që Fondacioni Albis këtë vit e kremton ose e feston gjeneratën e 14 të bursistëve, program ky i cili ka arritur të mbështes financiarisht mbi 3.000 studentë, që nga fillimi i shpërndarjes së bursave dhe deri në këtë vit akademik. Për të gjithë ata studentë që po na ndjekin për momentin dhe duan që të bëhen pjesë e Fondacionit Albis dhe bursat, cilat janë dokumentet e nevojshme që ju duhen studentëve? Dokumentet e nevojshme për aplikim janë një formular i cili merret fizikisht në zyret e Fondacionit Albis ose mundësi shkarkimi online nëpërmjet webfaqes së fondacionit albis.org.mk. Dokument, formular për regjistrimin e semestrit, dokument i cili merret nga universiteti, transkripte e notave dhe kemi disa dokumente tjera që i kërkojmë për statusin e familjes së studentit. Ato janë vërtetime nga enti përpunësim, vërtetim nga punëdhënësi në qoftë se prind ose kujdestarët janë në raport pune, vërtetim nga drejtoria e të ardhurave publike si dhe kopje e letër njoftimit ose certifikatës së lindjes. Si vlerësohen aplikimet që bëhen nga studentët dhe ju si i përzgjedhni studentët që do të fitojnë bursën atë vit shkollor? Pas kompletimit të dokumenteve të kërkuara për aplikim për bursë, studentët fizikisht i dorëzojnë dokumentet në zyrat e Fondacionit Albis, aty ku stafi i fondacionit pret studentët dhe jep një numër identifikimi, numër të cilën studentët e përdorin që nga fillimi i aplikimit e deri në shpallën e rezultateve të bursës. Do të thonë me atë numër të dosjes ose me atë numër aplikimi, studenti e ka shumë të lehtë në moment të shpalljes së rezultateve të shohë sa është fitues i bursës ose jo, ndërsa sa i përket vlerësimit të aplikacioneve të bursës, si proces, është një proces më ndërlikuar se sa duket, mirë po falë Komisionit të Bursave, Këshilli Drejtues të Fondacionit Albis, i cili merret me procesin e bursave që nga konkursi, që nga shpallja e konkursit dhe deri në publikimin e rezultateve. Kemi disa elemente që na shërbejnë për vlerësim, ato janë nota mesatare, drejtimi deficitar, si dhe statusi social-familjar. Këto elemente na ndihmojnë që të arrim deri te studentët që janë më të përshtatshëm për këtë bursë studentore. Komponenta këto që na ndihmojnë të fokusohemi te studentët edhe sa i përket pjesës akademike, rezultateve akademike dhe pa mos me lënë anash pjesën e statusit familjar ose gjendjen ekonomike të familjeve të studentit.
Sa shpesh ndodh që ju si fondacion t'i orientoni studentët për drejtimet e tyre në profesionin që do përzgjedhin? Fondacioni Albiz ofron mundësi të reja, jo vetëm për student fitus të bursave, mirë po edhe për çdo të ri tjetër, në përmjet aktiviteteve dhe trajnimeve të ndryshme, dhe gjithmonë duke i inkurajuar që fondacioni i mbështet ato idejt dhe vizionet që ato kanë. Kemi Fondacioni Albiz ka edhe programin e punës praktike, program i cili është shumë i nevojshëm për studentët dhe të rinjt, pasi që bëjmë lidhjen e drejtimeve të fakultetit, më thënë çdo student si pas drejtimit të fakultetit orientohet në kompani donatore, aty ku e kryen pjesën praktike, ku me shumë entuziazëm e them që çdo vit kemi histori të suksesit nga ky lloj programi, pasi që ato student që e kanë bërë me sukses lidhjen e pjesës teorike, ato që ato vetëm se e mësojnë në universitet, dhe pjesën praktike, punën në ato kompani donatore, me shumë mundësi ofrohen, nëse janë në gatishmëri, ofrohen punë nga këto kompani. Nëse një student ka fituar një herë bursë, për vitin e ardhshëm duhet të aplikojë sërish, apo është në sistem vetëm dhe ai do të fiton bursë për vitin e ardhshëm? Çdo konkurs i bursave hapet çdo vjet, dhe studentët pritet të aplikojnë në të njëjtin konkurs që hapet çdo vjet me dokumentacionin e kërkuar. Do të thonë pavarësisht a ka qenë aplikues ose fitues më herët ose jo, duhet të aplikojë përsëri me dokumentet e kërkuara. Për në fund, pasi që jeni edhe një fondacion që krijoni shumë të themi edhe konkurse të ndryshme dhe mundësi të reja për studentët për ta gjetur të themi edhe veten, mirëpo edhe të kenë një mbështetje financiare, cilat janë projektet të ardhshme për Fondacionin Albiz? Pas mbylljes së konkursit bursa për student, Fondacioni Albiz planifikon të hapë konkursin për 10 çmime për student të diplomuar me mesatare mbi 9. Ky konkurs ose kjo nismë, fal ndihmës së donatorëve të Fondacionit Albiz, organizohet për së treti herë radhazi, ku studentët që kanë diplomuar me mesatare mbi 9 do të kenë një çmim me vlerë prej 1000 eurove, me qëllim që fondacioni t'i mbështet dhe t'ju tregojë studentëve dhe të rinjve që ju qëndron afër jo vetëm gjatë viteve të studimit si me bursa, mirëpo edhe pas mbarimit të universitetit, le të themi, dhe nëpërmjet jetës së tyre profesionale në të ardhmen. Do të kemi edhe trajnime dhe aktivitete të ndryshme, ndërsa sa i përket vitit të ardhshëm në aktivitetet e Fondacionit Albiz, Fondacioni Albiz do të vazhdon të realizoj aktivitetet e parapara në bazë të platformave që Fondacioni Albiz ka. Në kuadër të platformës kulturore sportive, do të kemi konkursin e mbrëmjes poetike, do të kemi ligën shkollore në futboll të vogël sa i përket platformës edukative arsimore, do të kemi historie suksesi dhe trajnime me tema të ndryshme, ndërsa sa i përket platformës ekonomike ose platformës për zhvillim, Fondacioni do të realizon edicionin e ardhshëm të kursit të rrobaqepsisë. Para disa ditëve fondacioni ka mbyllur edicionin e 8 të kursit të rrobaqepsisë, ku patëm mundësi nga afër të shikojmë ndikimin dhe impaktin pozitiv që në përmjet këti kursi ne kemi dashur të arrim në kategorin gra, nëna, vetushqyese dhe patëm mundësi të shohim se si 13 gra u certifikuan dhe i mësuan hapat bazë ose nismën e rrobaqepsisë, dhe falë donatorve dhe këtë vit kemi shpërndar makina të qepjes për ato gra që e mbaruan kursin si një motiv që ato të vazhdojnë të punojnë për veten e tyre, për familjen e tyre që të arrijnë një stabilitet ekonomik. Ju përgëzoj për punën e palodhur që e bëni si një ekip i mrekullueshëm këtu në Fondacionin Albiz. Për në fund, Isra, ndonjë këshill për të gjithë studentët që po na ndjekin tani dhe po bëhen gati që të aplikojnë, mirëpo ende nuk kanë vendosur, cila do të ishte këshilla jote për të gjithë studentët që të jenë pjesë e Fondacionit Albiz? Për të gjithë studentët do të thoja që të shfrytëzojnë, për të gjithë studentët dhe të rinjtë në përgjithësi, të shfrytëzojnë mundësitë që Fondacioni Albiz i organizon në përmjet trajnimeve, programeve të ndryshme, pasi që mundohemi gjithmonë më shumë të arrim të studentët për zhvillimin profesional dhe personal të tyre. Faleminderit shumë që ishe pjesë e mëngjesit. Faleminderit shumë edhe njëherë për ftesën, ishte kënaqësi të ndaj informacionet me ju dhe të gjithë ato që po na ndjekin. Edhe njëherë, Fondacioni inkurajon të gjithë studentët, posaçërisht këtë periudhë, të aplikojnë në programin Bursa për Student dhe të kenë mundësi të jenë pjesë e 175 bursave që Fondacioni Albiz ndan. Shumë faleminderit.
Atër që kuas të dashur, tashmë e realizuam edhe bisedën me fundacionin, me Istra Ademi, me, për fundacionin Albis, i cili ndan bursat për studentët, deri në 15-19 është data e fundit ku ju mund të aplikoni, dhe shpejtoni, sepse me të vërtet është një fundacion mjaft i shkëlqyer, është një ekip i mrekullueshëm, dhe shpresoj që të jetë një ndihmë shtesë për të gjithë ju që do të filloni vitin akademik dhe do të keni të themi sukseset në të arshme. Studio? Po, Valbona, faleminderit shumë. Besoj se të gjithë që na ndoqën tani e pane dhe janë të informuar për programën Bursa 2024 nga Fondacioni Albis. Janë përplot 175 bursa për të gjithë studentët që i plotësojnë kriteret dhe kushtet. Nëse jo nëse nuk e kishit të qartë në këtë intervistë, mund të hyni edhe online në vetfaqen e tyre për të parë se çfarë dokumentacioni nevojite, se çka në fakt janë kriteret. Deri më 15 nëntor dhe 2 javë të plota e keni mundësinë që në një mënyrë edhe t'ju ndihmohet studimi i juaj, mos t'ja keni dertin e librave, kafeve, apo një ditës juaj të tërë. Faleminderit Valbonës, faleminderit edhe Esrës.